mëngjesimi ishte mi. Sot do të marr çikë ditën time, nuk e di se si do jetë, por tani po ju them vetë se është ora 6:30, ka dal dielli që tashi, edhe unë do ikë në punë. Do të rregoj pak se çfarë do bëj gjithë ditën e datës. Me qenë se më thoni që bëj sa më shumë më thollë videosh, edhe unë do t'i bëj kur të kem në njërë kohë. Kur të kem kohë. Aja, është të dhe për bjefshë. I kemi tash se në vojti një qilë vona. Që djeli. Që tani do një djeli. Që tani. Do bëj një vapë që sot që o njeni, o njeni. Doja të uzoja që unë e disa ko hargjoj për tjetër ato shëjtan video në YouTube. Kam 4 ditë që po mundojmë të hedh një video edhe me zi po i jidhet. Nuk e di pse. Sa mbarova punën, nuk e keni ide se çfarë vape është. Tani do ikim në shtëpi. Wow! Të gatuaj ndonjë gjë për të ngrënë, sepse nuk kam ngrënë asnjë lloj gjëje. Wallahi, se keni ide. Erdhe Behari kështu, tak tak, nga gjithë ai shi i madh që u mbyt komplet pjesa jonë në një behar të paparë. Por në një vend këtu, konseli që e ka jemi në vendi, nuk ka ikur akoma uji. Edhe çfarë që më thizi këtu që më kanë gjetur këtu kjo frikë. Edhe është bërë uji si zi. Kanë frikë se mos shfaqet në një lloj smundi, në një malaje, në një drejtë, në një... Kjo është e keqe e kësaj gjë tani. Po që shpit një nuk diskutohet fare, jam për shumë rrëmsh. Zotin është për ta bërë video. S'kishte bërë vaki dhe në kohën e virusit kështu domethënë. Mos të kështë... Bosh, kona, disë kishë bërë akida, me ja veç pijet që ka, po ja dhe pijet dhe i kanë marrë. Bosh. S'kishtë e bërë vagindo njerë, do me dhe. Ui, qare, mama dhe këtë ti në spaska. Ui, edhe uj, ua, edhe uj, s'ka uj. Ua. Shikoni pak se çfarë më ka ardhur mua nga Shqipëria. Kuintal me domate, speca, edhe fasule të befsha. O, të befte, motra tyri. Mos të thashtë se ishin... O, për këtë qajnë të, o, pasaj dhe qokolatat. O, dhe qokolatat, beni. Nesër, që tha ty që s'tat asë dhe një gjese normalisht. Shko sa të mira, domatet e mami tim, që i lumë të dorat i babit dhe sa i mamas time. Ala me domate. S'pesë t'i ka blera jo. Po, domatet i kanë të sajat. Nesër do bëj speca të mbushura se më ka vajtur mundja. O, zotë sa e mire. Preva një tani e hanga gjysmë e domates. Edhe ishte mjalë të shkrinte në gojë çfarë të haj, a ke që nga vrar pak, e fila bëj nesër gjellun. Shkoj e ka shtypur speci. Mashallah, bëni mashallah, kapi në një gjë me dorë, më thamë e nësysh. Sa i thash mami tu ndo me thënë që shikoni që do mate, që të hash të me, shfar të hash. Sa i thash mami që ka vajtur edhe babit kilo do mate me 4 euro, vërsh të valigjën ata. Më njësën valigjën me do mate. Të shkruje në gojë më va, ka lezet. Ka lezet. Sot që fat ju, unë do njësh një bukë, se si që patë edhe betë, të Konadi është karën bomba. Bomba, nuk ka fare as bukë, as drejtë, as shëjtan, as... Do bëjmë makaronat tani për darkun, karbonara, edhe do njësh edhe një bukë, që ta kënë ta nesër, këta për drejtë, se s'kanë që ta nesër, unë jam punë diri në orën 5. 5 e gjysë vi në shpi, edhe s'kam si të ështu.
Kur dy nesër shpion, do filloj speca direkte ta aty që të bëhet që ato specat e mbushura. Që të sot ta harë, dhe me thamë, që të të dhomi. Më ka vajtë mëndëja për speca Shqipërie. Shiko, nuk është problemi se këtu s'ka speca, ka speca, ka plot, por nuk kanë ato lloj shije dhe domatet. Unë i kisha marrë, i kisha bërë, por kam provuar dhe s'janë të mira. Unë tani, si që thash, oj, këmë ishë, sa ime që është. Ja Allah, sa herë që bëj video në kira duke nga janë, okej, okay, do të hafë sherës. Do njësh i bukën. Nuk është do bëj shumë, pak do bëj. Por ku ta njësh? Njësh e dhe matë jam? Jo, kjo, jo. Ta njësh u dhe kjo. Ja duke tasë. Njështë e këtë tasë unë. Kam marrë këto asë njështë e kam provuar. Shiko sa të mira që janë. Duken të mira. Se kam provuar asë njëherë. Janë me ton peshku. Unë s'para kam qef me thënë drejtën tonin e peshku. Nuk blej kur peshku, ton peshku. Por kjo më duk shumë e mirë. Sepse ka misra, ka karota, ka... Për të bërë me oris. Ka ullin, ka shkësa e mirë është. Po ta provoj, ta provoj një ditë do t'u them sa e mi do bje. Atere, kjo është mili 00. Unë dhe i do marrë që milin tjetër, sepse kjo më duhet për bërë qambelet. Që u atragova në video sa të mira që dorën u nene u nene. E mora mili, unë tani do t'i hedhë shikë krip, por po mendoj që ta bëj kripët, pas të më të tas të vogër, marrë një tas këtu. Marr majan, do ta shkrij majan me ujë të ngrohtë, vakët edhe me krip. Nuk mora shumë se pak bukë do bëj. Do ishte mirë sikur ta kisha bërë nesër për shkakun edhe ta hajesh e ngrohtë, po ç'do bëj tani, nuk kam kohë nesër. Ja një kshu. Pas kam hetë. Rigon këtu ja unë. Po marr një kshu rigon. Një lukë bollësh. Marr dhe majan. Ja, majaja, është kjo majaja e bukës këshu që është e freskët. Majaja birrës, të është bukës. Dhe vë një dorash se, si që kam thënë me brumë ato, nuk i duhet do. I kam bezdi për zotin. Po të njësh bukën, nuk pasë të vë makaronët. Sepse duham pak këto ato, do të shvezët, do vëri që gjafin, merende. Masaroj kjo kripa, do bëj fare një kshu për krip. Kjo masaroj nervët, hap mbyll, hap mbyll. Uj për vakët, edhe e ndjeshim bukën. Dhe që dorën një që, gjithmon dorë ashtë të e lajnë që. Ola, ola, ka nëj mikrobë në ndja. Ku dim në nga magazina dalin këto. E lajmë dorë ashtë, në edhe dorë ashtë, dhe pëse i dorë ashtë. E magazina dhe këto. Ashtu dhe. Ashtu dhe. Ja, edhe burim, gjohet burim kur vjen se e shumë dherë, në shumë fin. Si kur e ka të botës. Tash. Për njërë bukë. Abo! A i gjithë në kërë në kërë në kërë në kërë. Sa ki? Si jo? Ndjeshën bukën ma... Tuna vërtet budale, sepse kam atë makineri në ty që mund të gjesh dhe bukë vetë vetë dhe me dorë. Jemi mësuar në shqiptarës dhe gjebë vetë me dorë. Përdojnë forës. Kemi makineri të përdojnë forës. Atë here, ndjesha unë brumin, jasë që shkoni e vetë. Shumë mirë. Qdo që të bëhet buka ashtu si që duhet, o bu, sa histori ka, po unë da bëj buka la shqiptarë që.
se që të bëhet kjo se që duhet, duhet ta marrësh, ta lësh frigorifer 24 orë, ditën tjetër ta nxjerrësh. Ta lësh prap gjysor. Uhy, siç e bëta italian. Po ka nerva. Ai po gajosh. Tani unë këtë do ta mbuloj me një letë plastike, sepse është më është më mirë me letë plastike. Me çfarë bura re unë? Dhe që patë, kur bëra blumin e që që të qambelave, u fërë shumë mirë ajo, sepse ai maja aja nuk de, nuk ka vullon jashtë. E që bën, kjo fryt më kur është e mbledhë. Do maj një letër tani dhe do të mbuloj, e ta ngrohë pak furë. Zinë që këtë bukën e aftë, e aftë bukën mbledhë, dhe të kamerë. Po së është A, të së shumë përhajtë. Buga e ambët. Të rëvojmë pak fare. Edhe, fusim të bëmë dhe të fëllëm bëjmë makaronat të ne. E vetë me e gjë që nuk bëjt do të unë kur jam në punë, do me thënë dhe që të vinë orë në këtë lojë orari, kjo është një vërtit një stres, kjo lojë orari, se t'i kënë komplet dita, i di që në orën 8 e 20 nga shpia dhe vinë orën 5 e gjusë në shpi, t'i kënë komplet dita, nuk do të asë një lojë gjë, të pak të pak të në thamë, të bëjt për të mërë në vërë dhe të stroj fshim këtu, edhe laj, banjë, normalisht, diskutohet, por më ngellën robët, robët dhe palosur, pakurosur, këto më ngellën, në fund javë tani që do jetë ajo e djela ime që unene. Dhe jetë një djelë shumë e ngarkuar për mua e djela. Me zi po presit nga vi Nado, dhe Nado me rrugullon ajo robot, të pak të Nado ma bën mirë, ma me rrugullon robot, lanenët, këte e ka super. Nado, Nado, po ku je Nado. Më është edhe me letër. U, kështë një të kafare, ota e kam për slatë. O, i, kështë pas ka që uare keqë. Që dhe në një të këshie këto. Kështë në gjisim. Se e gjë më thani kësaj. Dhe vete nga kërë këti. Ua, si ka mos të qësë në gjitë kjo më dhe. Në kështë bërë vakino një mos në gjisë e. Gjese si nuk është e njitin e një kushe disë qëfarë, po ja, e njita. Shumë e që dishme. Po të fusë. Po, mbro pakje. Se puna ime, ka nardhur. Këto, nektarinët. O ja, te që nga prishu fare kjo. Ajde, ajde, kontroluar që bëjnë gratë. Gjithi kjo është, bëta prejstë të këtë. Kanë ardhur nektarinat, por janë, dale. Janë nektarina që vinë nga jashtë shtetit. Kushe di me qa piqen. Po ta provoj një. Ngele duke ngranë. Unë për i lehtu dyja këtu se hajt, po. Asi kumla nuk janë, janë tafta edhe s'kam pikëshie. Qa thaja, harove tha? Vëllat që kërëvën të anë, makaronë, dëhet makaronë dhe zi. Edhe, do të gatis. Më do t'i hefë e gjithë, ashtë tonë. Dhe dhe, një pak e gjithë. Shumë një bukë një të rrë fa. Dhe të më shpa. Po shumë, po shumë, dhe të gjithë dhe nëna. Paj tu, po shumë. Një shiote e një shimja. Koloroj. Koloroj ti nëno, koloroj. Nga duhem besë. Kullo është do? Pancheta. Tare do marë pancheta në vëta shkush. Pa vajs, është nevoja fare për vajs, e kjo lëshon vaj vetë. Pozicioni im në shpi, guzhina, guzhimi jetës. Moj sol.
Këto janë gati. Edhe makaronat janë gati. Gati, domethënë gati, gati gati si di. Dhe po skuqem. Tani të përgatisim vezë. Makarena. Se sekondo na bara Serena. Po, çfarë gati. Ende mai një tas. Të tasim. Tani, këtë dhe të rajim. Mire buku. Ja, këtë dhe të rajim. Nova me djathë, nuk s'ka problem. Të shofim. Po, okej, okay, është ka i djathë është bollë. Me thëmë, do ka i shumë djathë kjo, sa të bëhet si e trash veza nga djathë. Hajde, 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 të shkojmë të që skuqëm. Dhe të marim pak ujë nga ujë makaronave, do t'i edhim këtu. Nga makaronat që pëzhin dhe me thënë, unë hajë se e mora me këte. Bëhet kështu si e lëngshme. Edhe këtu tani do shtojmë çik sekretin. Pipejim e zi. Pa pipejim e zbëti një kjo. Njidi 500 milion djath, po pa piper nuk hajt. Zbëti e shishme. Do se e dynda me piper. Tani marim makaronat, i kullojmë. Në këto momente, i marim e herim. Unë e di, zakonisht, ka njerës që i bënë një digam, por unë nuk kam digam kaq të madhë, për kaq se veta jemi në tani. Edhe,
edhem këtu dhe e trazojmë. Që të më pikset pak veza, do me thënë. Trazojmë këtu dhe e sa të pikset pak fare veza. Ta njerës që se më piksin veza, lënë këshu si pas, ku një po më nuk më pëlqenë. Ha, shtu dhe. Në dhe e pikim. Si që thash, unë nuk kam më digana i të masat. Apo, ka i veta sa e mine. Gjash veta, kështu që i bërë në të nxere. Ka pak vështirësi për të atrazuar këtu në fundëm edhe në është pak vezdi, po. Ska problem. Po që të mbarë me të vrënë. Nëse kur të vitë duha ti me shplodhër dhe jo të merë blejnën. Në djathën tani du të afusë në një tasun me kapak të afusë në përshkerë. Në po moment të të dhe të më të jetim dhe pak kur hamë. Qajdo? Sa e mirë. Do dhe shumë e mirë. Kur i kam thënë mami ti për herë të paru për këto makaronat me vezë, tha ma i qanë këto, kur i përdo mami im. I përgjë shumë. Shumë. Ja si ato pastiqe që bëjmë në Shqipëri me vezë me qumër, po kja është me mirë, se ka dhe djatë. Tëne, dhe pak rezultatin. E... Nuk duke shmire të meqin e ma, shkësa e mirë. Shumë shumë e mirë dhe shumë e shishme. Po këshiloj të aprovoni njëherë, se si dijet. Pas edhe ju përqenë. Do e të bukën të anisë, përse ka ardë brumi. Të anisë e pash. E do me tyare. Ja, ka ardë brumi këto. Dhe që të pësin e vogër të bëjë. Ka për nesër. Pas nesër t'i smetë. Të me shkëves dhe pak të që të vide pak. Okej, i lash makarona se do bëj një bërë të veda përme. Marim pak vaj ulliri. A hedhim këtë të sija. Edhe, gjithë mund. I lëm duart pak me vaj edhe bëjmë kuleqët e vegjel. Të lëjë dhe pak se... No, në gjithë në bërduar. Nështë dhe, ja. Një, dy. Bazat bënë, verëm prap të vidhe pak. Kjerim pak baj, të dorë. Oh, pasam për pak brumë, kësha bërë dhe pak fare më shumë në mërtime. Skajtë. Shkoni tani? Me mami, me mami. Shpe të zetë, kjo... Kujeti? Bla! Dhe vënë më të sportin e vënë më shumë dhe. Ha? Dhe vënë më në të kjo? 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 Sole!
Edhe buka u bë, kam bërë të vogël unë këta, po hajtë mirë është sa për nesër. Tani të shëgërishej, shiko si rrugullova unë këta tani. Këtu vure domate edhe specat skujse, ja tre kofra domate këtu. Edhe këtu vura specat mbushse, të gjitha specat mbushse. Këtu vura domatet. Këtu vura domatet, se kam qurë edhe të sani akunati. Te i këtë shtrem tani unë, se vajti vonë, vajti ora vite gjys. Që për që më lodhëm dhe me jezit.